Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora, Donald, Beatrix po vazhdojnë të jenë të komentuar dhe të përcjellur në çdo detaj nga fansat e tyre. Kjo telenovelë që për publikun ka shumë pikë pyetje që do të donin t'i dinin, po zgjatë prej muajsh dhe tashmë ka filluar të përflitet për një rikthim mes Donaldit dhe Borës. Ndarja me Beatrix më njëherë pas daljes nga shtëpia, habiti shumë kë dhe të shumta janë pyetjet se çfarë ndodhi mes tyre dhe kush e la kë. Mirpo teksa tregon që vazhdon komentohet, Donaldi u vendos para një zgjedhje tepër të vështirë nga vëllai i tij. Ai u pyet se kush puth më mirë, një moderatore apo një këngëtare, duke ju referuar dy ishq të dashurave të aktorit, Bora Zemani dhe Beatrix Ramosajt. Aktori ka kaluar me një zyrasi këtë moment duke thënë, një këngëtare që kthehet në moderatore. Pra llogarit, bëjnë vetë ju se për kë ka pasur Donaldi.